Ndodh ajo që të gjithë shqiptarët prisnin, dasma e madhe në Big Brother VIP Albania me protagonistët kryesor çiftin Luiz Ejllit dhe Kiara Tito. Luiz Ejllit dhe Kiara Tito ditën e sotme kanë kryerësuar martesën e tyre në Big Brother VIP Albania në sytë të gjithë shqiptarëve. Dhe jo vetëm kaq, të gjithë banorët kanë kërcyer dhe kënduar në tingujt e muzikës me këngëtarin. Gjeni kush është? Për Luiz Ejllit dhe Kiara Tito ditën e sotme altishira në shtëpinë Big Brother VIP Albania për të martuar çiftin më të dashur të gjithë shqiptarëve. Tashmë të gjithë prisnin gjën më të bukur dhe ajo sapo ndodhi. Dasma e Luizit dhe Kiarës pa diskutim që është një ndër ngjarjet më të bukura dhe një ndër ngjarjet e cila do të mbahet mend. Vitin e shkuar në Big Brother VIP Albania, njëjta ngjarje ndodhi mes Donaldit dhe Trixës, ku ata të dy u martuan, por që nuk patën një rezultat të mirë martesa e tyre jashtë Big Brother VIP Albania, por të shpresojmë që nuk e kanë tërhequr këmbës varr, pra që Luizi dhe Kiara të kenë të njëjtin fat si ata. Të shpresojmë për gjëra më të mira dhe më të bukura nëpërmjet çiftit Luiz dhe Kiara. E po, tashmë ju urojmë jetë të lumtur Luizit dhe Kiarës. Dhe mos haroni, kjo ishte në kuadrin e lojës së Big Brother VIP Albania.